Sot jena duke shkuar në qytetin e bukur të Prizrenit. Jena do tosh me provu se a mund është me kalu një ditë në Prizren me 5 euro. Apo na kallëzën ku mund, qa mund me bo me 5 euro në Prizren? Mas pari shkojmë te një hongër buk diqka. Jena hi që tu, te beska kena hi. Po më nëllë me bo diqka. Sojn 5 që bo pa? 2 gjys. 2 gjys, a mi bjem 5 që bo pa? Edhe një pije ku akull 0. Dhe me thonë, unë e që tash në start, janë zhjuva 3 jare gjysë. Uuu, e paske qëllu, që ta ma. Paske qëllu mirë. O, oh, thank you. Dhe me thonë, unë e arxhuva veç 2 jare gjysë. Ku akullën që e përësi ta s'ma frunë në shqyqyër. Mës ma lypni. A është e mund që me 5 euro? Me 5 euro? Prizren. Po, ma. Dhe me thonë, veç nëse rrën unë. Për Ramazan, po. Po, për Ramazan, po. Për Ramazan, jo se ja rritin shpimet një me. Ja, që iftarin kanë 4 euro, 1 euro maj që aty në të gjinën për rritatë. Po, vishë nëse vjen Prizren.